Me siguri keni dëgjuar për sportin e hipizmit. Ky është një sport tradicional me kal dhe shumë i vjetër, e atë mund ta ushtroni edhe në Pollok. Ekipi i televizionit 21 vizitoi vendin turistik Mali i That. Piknisja ishte mbi fshatin Merov, në vendin e quajtur Jablanic, një vend atraktiv dhe mjaft i frekuentuar nga adhuruesit e natyrës dhe të hipizmit. Hipizmi në këtë zonë po merr një hof të madh nga qytetarët që kërkojnë të kalojnë kohë me natyrën, kuajt dhe dëshirojnë të përjetojnë adrenalinën e kalërimit. Imer Hasani ka në pronësi 6 kuaj për hipizëm dhe ofron udhëtime në terrene të rrafshta dhe malore. Hasani thot se këtë punë ka filluar e 2 vite më parë, ndërsa shton se terreni i përshtatshëm dhe natyra mbreslënëse bën që në dërventët e Tovës të rritet interesi për turizëm. Këtë vite, piknisja deri këtu është fundi, dhe këtu pushojmë, ka panoramë bukur, shijon natyrën. Lecioni ka edhe prej fshat, anën tjetër, edhe të shkurta që ka livadët. Ndryshme, gjithë marinë e thatë, ka tjesë. Një rrugë, është një orë gjysmë. Deri këtu, prapë ana tjetër 3 orë diçka të pushimi ajo kjo. Kilometra nuk u di. Ne tur kish diku 8 kilometra, jo. Ne i bëna pak më shkurt. Bëna shkurt se për mali vim. E shkurtojm rrugën. Ka pak terreni, është i vështirë, më për kalerim ja vlen. Por çfarë duhet të dim për kalerimin apo hipizmin? Hasani thot se kuajt janë të qetë dhe të butë, ndërsa më kryesorja është që të mos kemi frikë dhe të ruajmë balansin derisa jemi mbi kal. Po janë tort, butë, janë shemë, janë trajnorë, si janë tegër. Po edhe për fillestarë me ka një avlenë shemë, nuk është pengesë. Dhe të është e kryesorja të rrush balansin, më frigohësh, ajo, edhe të shiosh në tjerën. Me kalë, i mbi kalshëm dhe hecën, hecën shqyqenonë, mbonë panoramë, pejsaje, ka të bukra. Edhe ajo është e knejtësi, është relax për të njëri unë, ajtë ndjenë shumë, lirosh, shtres, gjoja, këtu i e krejtë. Por qmimi të është qmimi prej 5 euro, fillon deri në 30 euro, deri këtu që është. Kena qmimi shkurtat, gjatat, mesme, më varët që fa relacija është shumë. Am deri këto është 30 euro. Udhëtimi jonë që kishte destinacion përfundimtar fshatin Sallaref, nga ku mund të vështrosh liqenin e Kozjakut, ju bashkangjiten edhe disa turist. Edhe për ata është hera e parë që provojnë hipizmin, dërsa thonë se kanë ngelur të befasuar me pamjen që ofron natyra në malin e That. Ja, unë vinë nga Struga, jetoj në Austri, ko më ardhë ekstra për këtë pamje të bukur natyrale, që më pëlqen shumë. Edhe më pëlqen shumë edhe i dëshiroj kritve që jënë jashtë vendit, të vinë këtu, të shofin këtë pamjet bukur, të relaxohen, se ka nevojë çdo njoni. Eksperienca shumë e bukur, pa rrezik, shumë mirë kalum, edhe ma në fund të shkimi një pushim. Është hera e parë që bëjmë i pizëm, ishte një eksperiencja zakonisht shumë e bukur, deshim që ta provojmë, u asyrgjëroj edhe të tjerve që të vinë të kalojnë një fund javë ndryshe nga e zakonshmja. Pamja është shumë e bukur, afër natyrës, ta shijojmë pamjen me kuajt. Ishte eksperiencë jashtëzakonisht shumë e bukur, kemi ardhur nga Struga vetëm për, e kemi pamë në rrjetet sociale, e ne kemi ardhur të provojmë, po ishte një eksperiencë shumë e fort, jashtëzakonisht shumë bukur ishte. E në pamja këtu në altë shumë e bukur, erdhe me kuajt, shumë lëtësi e madhe. Në fillim ishte okej, normal frik pak, po masi mësum, edhe ishte me grup kuajsh, ishte shumë bukur, kishim udhëcës. Pas udhëtimit me kuaj që zgjati mbi 3 orë, herë në terrene të rrafshta e herë të pjerta, u rikthyem përsëri në vendin e nisjes. Edhe pse kjo zonë quhet Mali i That, natyra e gjelbëruar dhe vendpushimet e bëjnë këtë pjesë të jetë një ndër vendet më të bukura të rajonit të Pollokut.